Queen YouTuber, Queen Gamer, mirë së ardhët në Gamecast TV, unë jam Eci. Jam të luaj këtu me Capinin edhe Edonis dika është. Mirëmbrëma. A Edonia? Jam të lip skuadën. Po ti jetë me neve. A dhe me neve, nuk i bjen pishmoni. Gjëzate. Në skuadrën. Skuadra RPO. Çe? Jam tu ja afru kontaktit. Spusho. King. King, King jena e. King. Kingi, Kingi. Ati po ke kunda pra. Kjo ki ka qaj kominati qështu kur gjun 3 ore dhe s'mundet me vrata na kthejshve qa fot shot edhe e myt bor. E don kundri e re aty si shpjun. Po. Shko skoce dhe bane switchtim bur me y. Po pe bëjsh me mandran. Qa po thot? O, sa njeri të zgjujte. Tim. Shumë tere kom bre bura, e kini edhe ju tere unash. Smundesh. Shpiu, rrisi shpiun bur. Çora shefa e. A dhe të brim të flokë. A dhe së të morim të i prokë. Më falë, a? Falë po u tjegë e zemër. O, pa mbas, bas, bas, bas. Kuo? Markirat ma? Gjujti bombe jash. Qëraj? Markirat ma A, e pataj. E, mbrojti, mbrojti. O, ten, ka ik! Unë dva. U shpiti unë. I ka nesh pi ten kese. U djegje zemër. U djegje bebi. Apo e, Edon. Ale se në otno, ka i në frimarëzi. Ma pak vërë patë sveqo që atë mikë në të nëllëte. Që damage për i bëja dhe me flokë, a? Në që bëj damage u në fina, më kësi. Edolla e, pasha zotën e ndolla, futja njo. Edhe njo e kësë, ka mu. Heci. 35. A ka dikush? Energji mor bur. A ka dikush energji për juve mor bur? Jo, unë s'kam, unë s'kam. 35 e kom, s'po dalë deri sa s'mbush në bur. O, që ma kanë myte e. A mundet me gjusht kjo bombe qështu që? Që ko ka e posht? Aja nisa mu mbush, veç të mbush në pak edhe po shkoj. Pas te e jo me. Hade. Nisu se 70 i kom. Kush na dele shkrim, veç i sholas na dalin dhe dvet. Opa. Pishat dekun qëtu. Vete më rëpurti. Qërën hartë atje. Të aja jëmë të shku bac. Sënë që më ka shëtë oj e më batë të i marë. Qa është që bra? Tash nëse në ndalet? Ku je bebi të pje kja manet? E donate të oj e donate. Më ta kalëzohan që është do këtë më pa. Jena të i marë, s'ka dërë. Ha. Erdë, erdë dikush. Gaza. Shuj, shuj. E pava, e pava. E pava edhe une. Po kam...
Bebi! É como para o meu lá. Fale. Scott, o mundo. O mundo. Pode. É se posso indicar a tieta, tá? Ce ce? Opa, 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 ca ajung, ca ajung, ca ajung. Eți, eți. Hai, eți. Ce bombe. Ce ce, eu întoar, dă-i, bați. Tărpal, tărpal, tărpal. Edhe një e mbyta, po shpo t'i shkoj për mbasit atina. A, mbytën e. Do t'mu mshef se doj me mbyt, bat, se do kam blokon. Që t'u qep për nalëna. Do provo, provo s'u istim që ta shë do. Që t'u qep për nalëna për mbushna. Se kesh t'u i pjek, rështil kesh, erdhe, erdhe dikush, bat. Baby, baby, e pjek opet! O! E dal, kur t'gjuna i ma siti t'u shpër... Ku? Qa e kon pjek qëto e... Dhe ma shto, dhe ma shto! O, i pjek ka bas, rrëz, ka dole! A, mbyten! Mbyten! Me t'kallzu ka jena të deja jena zemër! Apo m'kallzon ti ka je? Tu ard, ka cila unë je tu ard, bat. Ta bëj me shnet, apo këton? Po veç tu i ka je, bur. T'myta e! Që e shtre, a tha që e tuar, tha ishpa shtre, zët një. Po pa ma e sërë, sa e të masha Allah. A e myte që të cëpin? E vrave, e vrave. Uha. Që tu në kanë zbulu e. Kapi mu. Ku, ku? Vesht mi kanë shurdu, e sa tona. Eja, eja. Jao, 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 jao. Sniper is down. Që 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 njeri ko ka këtu e? Mbyte capin! Mytë! Dyt ishë mund tolla, dyt! Bravo! Ju tolla për basit. Mire o kibo. Shkojmë tash. Vesh të mbush në pak energjie dhe hecim na. A, u në në letë, ju. Shta letë, miro. Ku i edon? Të dëj, që polinë, të dëj. Të dëj, polinë, da? Ku je? Që e sot një? Që do t'ju nalët e, nalët është? Ku, 76 ja e ka. 65 dhe shta me thonë. Se kopi, ruj se dhe tenka është. O, që i shkoj, me rokjet kanë. Bravo, e që to e përdori dhe une? Ko arbit që tonë e ja? Qatë jenel duhet me konë dikush. Opa, alan jo, shkoj. Stuvi! Jo nik, zdi ka është e toni, burë. Ka je e donë o zemër, po folë mërë burë. Mosë të të se nuk drajmë. Ko të dëj, burë? Eron, qërë e shtu drejtë? Qatë jë jënë? Hadë, hadë, hecë, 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 hecë. Hecë, hecë t'ju him. Onë tjetër, onë tjetër, onë tjetër. Shkoj, shkoj.
Shkoj, shkoj. Shkoj edhe këtë putë. Ku? Opa, kapi. Bas. Bas? Bas te e ki 2 vetë. Jo të e dera ku i në ti majtë, po t'jallë. Një e heka. Edhe një e ki të shkallat atë. E heka që të shkallat e? Oh! I giva pluma edhe. Oru i bombja. A djegja? Jo, jo, gjallem. Miro, miro, që i kom hek, do që tash. Shuti, shuti, po të... po të këfil ke bët. Ta se kësha sniper kët. Halfway there, the enemy has the upper hand. Mos të dërzohen bët. Bëjnë janë të e marë. Me njerë po shkojmë të aje, bat. Ku, qëri këtu sa janë e? Hin, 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 hin. O, ne, që në shtrem, bat, shtrem, shtrem qëtu. E kapa, e kapa, e kapa. Edhe një më do këtë është. Që na të shkretin ma kanë masakrua. Se kapi, brej, nënën. I shtramësht, i shtramësht. I shtramësht, i shtramësht, për shohë. Qa ashtu, ja futa një granat. Se mbriti direkti. E mora kill assist, e mora kill assist. Ku, qëre, sa janë tuar dhe e? Ka umë shef, qaj mëre. Qa t'i gjujta? O, s'pe vrate, nuk e vrate. S'ko ka me ik qaj bat? S'ko ka me ik qaj kastravec? Qa t'i poshtrash, babush, a s'ki pluma? A, ruj, ruj, mësna... mësna zbulo. Ruj, mësna zbulo se t'i... Shkove, bal! Ja pshala, një pasi kishë. A tu orë dhe o tu nejtë një vend? Që aty është. We have taken objective Charlie. Vrajte na. Kuku, ja që aty jëmë bëtë. Jëmë tu më bëjtë. E, bu në putu me bo respawn dhe tis po më lem. Tash të lenë, që që tash të lenë? E, tash, bu në respawn të tëj, jëmë të orë. Pendit di ka tenken qëtu? Një tenk për... Dy tenka, full tenka e në qëtu, jëmë të ta bat. Beci këtë në basi ki, Beci. Jo, bre bat, s'ku në bas. O, nuk ka tenka në bas, në kjo më shtarë. Qërë mërë, dy tenka i kom? Shuj, shuj. Dy tenka mu ma erët, që apy e kini. A, më ka po, bre, në unë. A, më byti tenka e. A ti e me tenka. Beba, ku ka me tenke. Tu ardhina. A i alash gjaltja? A i e që kë? Ja, a. Ku e, bo? Opa, majt po gjojnë. A i alon tenka? Jo, jo. Tenken e që mëna, bo. Qe, qëta shë e qova tenken? Që të thonë, ka jenë e jesë për tregonë ka është, borë. Ka jetë ti? Ha? A je paketova? Ku je to, jebat? Tank, tank, ošte.
Po është zote. Po kësha zote në tenko është e. A je sigur që a je në tenka? Ja. Mos në rajë, nëse mos në rajë me në vrat dikur shumë me tenk tash. Masha Allah, që në tenk. Boni ben Allah që sënë tenk. Kuku tenka. O, veç për pres me eksplodu. Pështova. E vrava bebe, no. Që të josh një tenk, bat. Bosh, bosh. Bënë rrisë pa unë ku dusha dhe na povim, bat. Na povim. Që ta e kom pish pak pare. Vjeni. Ku jeni ju? Te oja bat. Te rrëma mrat që kjo punë. I njejti. Te oja, mka jeti. Te oja. I sholas më shef arten ke qësu? A, shtash po. Ku je ti bur? Te oja mura ba. Ku te oja bat? Te oja e na? A je paketova? S'po del hiq bur. Me të që për bal. I heken dyt. Fell to death, eh? Jero! Që ku ju kanë gull, eh? Bata pak energi për që ta. Ani që ku unë kanë dajtë unë shef që tu? E doni, ja? Po. Qa e kom që të të me du së është e donja? Mi objective, ka jeni? S'po folë mu ka është pisi. O, qa mi ka jep dikush do. E vrava. Qa to nejlë të vrava? Sa të lësh. A, deshta mi a fut. O, pet pendrek e. Udi ke qaj nejlë. Jo, full jo nëllë, bas, full jo nëllë. Nëj, nëj, që që që? We are losing objective dark. 58, fut jedhe një. Iki, që një atuar tona? Se kapi, të bëllu. O, tenka! O, ik! O, ik, tenka! Unë jam të oja. Pena të... Fan, të, të, të. Për dhe rëndë hatë. Të oja na... Livret pak, bac, livret, se na asë mund... Dhe i sovim na të oja. Të oja, jetë. Ku që i mora dyve? A, sa kic! Sa kic prej! A dhe të oj, hadë. Prit më shef në bac... Ha! E para era që i na që trugice, ej. Vesh të më shef në pak që të të mbush në se... Sa njerë një heka. Edhe ta bëj që të reload që tu. Adë një të ojë, adë një tha se... Po të mirë të ojë. Ndokë të kanë morë flokën, bas. Shkoj bombe. Adë të ojë, hec, ka je, bas. Qërten ka ku është e? Smulli, shkoj.
Direto aí, vem direto. Cucuteca! Ah, copy, Morbur! Vem, está. Você caiete? Olha, por aí, olha o perto. Ah, mire a boa, nasce ti, Morbur. Oh, mira, skoma si energjin 23 kombre. Oh, miro ti me flok se i kole, edhe gur ti kole. Një pula, hati një pula. Po i e thë ti të oj, ato? We have taken objective buffer. Qa ty të oj? Qa ty dika është aje? Stuj. It is boss. Deda, e vrova deden. Edhe, ku jena të fitu për pakje? E, mëre, bebi! Bravo e, qoj kema! A, na fitune! Vesh na fitune! Ku... Që për 4 e, për 4 pike! Mosë anë me bo share, like, comment, youtubera! Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqyë që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.